Fshati Prush, vetëm 1 kilometër larg lagjes kombinat, është një ndër fshatrat më të bukur në Tiranë. Një fshat me mbi 500 shtëpi, me një emër legjend, që vjen nga thellësia e shekujve, kur pas djegjes së fshatit, mbeti vetëm Prushi kuq që i dha emrin këtij vendi. Ju përshëndes miq, jam sot në fshatin Prush këtu në Tiranë, në dalin e kombinatit, dhe kam ardhur me ftesë të një miku tim, quhet shpëtimtar Gjonaj. Nga mbiemri Gjonaj, siç e kuptoni, është mbiemër jo këtu autokton nga Tirana realisht. Është familja ardhur nga jugu i Shqipërisë, nga Tepelena. Shpëtimtar Gjonaj jeton këtu për shumë e shumë vitesh, ka ardhur në Tiranë vetëm 4 vjeç, nga Tepelena pra. Dhe këtu, në Prush, në mes të fshatit, mes të arëve dhe fushave, ka menduar të bëj një pjesë jetës së tij. Dhe ti shumë interesante sepse është një njeri që ka punuar fort në jetën e vetë, dhe da nga dalë, basë të njëve me të, do flasim për gjithçka ka lidhe me historinë e familjes së tij, por edhe me historinë e këtij kopshi këtu, afër nesh, që si të shikoni, është ndërtuar me mund, me sakrifica, por edhe me shumë melak. Më ndihni. Hyj kështu në oborrin, ose në kopshin e bukur të shpëtimtarit, i cili, mes të shikoj, është zgjuar me siguri, ora e ka kaluar 9. Ky është shpëtimi, personazhi i reportazhit. Shpëtimi jeton mes gjelbërimit të kopshit me mollë, me sheg, dardha, kumbulla dhe mes aromave të zarzavateve, ca më poshtë, edhe të vreshës me rush, që tash është në kohën e lidhjes së pistakëve. Është mësuar të punojë gjithë jetën në hidrocentralin e madh të Fierzës në vitet 70 të shekullit të kaluar. Pastaj 20 vjet në minierën e Mëzezit në Tiranë, disa vjet në kombinatin metalurgjik në Elbasan, etj. Është mëngjes fillim jave. Shpëtimin e gjej ulur në një tavolinë të improvisuar me një gotraki që kanë xjerr vet nga rrushi kabineti i vreshës dhe pas pak do të ngrihet të nis nga puna. Jeta e shpëtimit është shumë interesante. A i ka kryer 2 shkollat të mesme këtu në Tiranë, shkollën teknologjike për kimi industriale fillimisht, më pas edhe atër për gjeologji minera. I etur për dirë, për arsim, kulturë dhe me dashurit të madhe për punën, më të them me gojnë plot që shpëtimi bën diferencen me moshatarët e ti 70 vjeçar. Diferencë që e kryon për mes punës dhe mëndis së ti, për mes ideve dhe profesioneve të lira, pa të cilat shpëtimi nuk jeton dot. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur. Ju përshëndes atyre. Si jeni? Mirë, përshëndet. Rrofshi, faleminderit. Sot është ditë e parë e javës edhe uroj mbi gjitha që të keni një javë të mirë, të mbarë. Inshallah thuhet na bjerë një shi këtë javë. Të bjerë një shi. Ne presim një shi, na bjerë një shi. Se do ta zbukuroj këtë vend edhe herë më shumë. Këtu keni fjalën besë për bimët e kopshit, ëh? Për bimët e kopshit, për vreshtin, për çdo gjë. Po. Për çdo gjë. Atëherë më vjen shumë mirë që jam sot me ty këtu i dashur shpëtim. Dhe përpara se të fillojmë të flasim për kopshin tuaj, që e shoh që është vërtet shumë i bukur, moll, dardh, sheg, më poshtë kemi një vreshtë rrushi i mrekullueshëm. Deri tek lajthia. Deri tek lajthia, sa bukur, por edhe tek këto, edhe tek qepët. Patjetër, këto janë. Tek patatet. Këto janë të përditshme, duhen përditshme, janë përditshme. Atëherë shpëtim, unë dua që të njoh televizionistët me portretin tuaj. Me portretin tuaj shpëtim, por gjithashtu edhe të familjes suaj. Sepse po prezantova dhe miqve të mi, mbi emri Gjonaj, më kujton sa veriu në Shqipërisë, por gjithashtu edhe fiset e tjera që janë vendosur në jug të Shqipërisë. Dihet nga Gjoni Gjonaj. Dihet që jugu i Shqipërisë pothuajse është themeluar nga veriu i Shqipërisë. Po. Dhe vetë mbiemrat ton, edhe emrat e të parëve tan janë katolik. Tërësisht janë katolik. Di që ne jemi shpërngulur nga Mato Hasanaj, në vitin 1665, por kemi pas emrin Mato, shumë kemi pas herë, Petan. Shekulli 17. Po, shekulli 17, Petan, Mato, emrat e grave Lala, Merko,
Po, edhe dihet që origjinën veriore kemi patjetër. Dhe më thënë, vitet 1600 e sa, ju zhvendoseni. 65, jemi zhvendoseni nga Matuasanit, jeni pasaj edhe kemi vajtur në Tepelen. Jo, kemi vajtur në fshat tjetër Tepelenës, po në afërsisht me fshatin tonë, në një klim. Atë fshatin si quhet? Meshgoran. Nga Meshgorani? Meshgoran, Meshgoran. Një vend me histori, me sërdim. Patjetër, patjetër. Kemi vajtë Meshgoran, një pjesë Meshgoran, një pjesë Kallaratë Vlorës, edhe dikush tjetër hiku dipër. Në dipër. Histori njërzore. Histori njërzore, mund t'i ndodhi dikuj, do shdo kujt, edhe. Po tashi, kohet demokracisë në bashkoj. Tashi u njoftë me njëri tjetin, me të dipërës po, me të Kallaratit po, ne të Meshgoranit po, që njëtemi njëri me tjetin. Interesant, nuk kemi shumë largë aeroportit të rinë, si të shpëtimtarë. Vjera erore mund tjetë... E ndoqëm edhe zhumë në avionit, largë të kokët tonë. Ke 10 km vjera erore, rinë, si vetëm 10 km. 10 km. Okej, tani, vimë sërishë të kë historia e juaj, i dashë shpëtim. Ndërkaqë, familia juaj ka ardhë shumë herë në Tiranë, me sa dimë. 57. Në vitin 1957. Shpërngurjeni pra nga jugu i Shqipërisë dhe vinin në Shqipërinë e Mesme, në krye qytet. Sot jetoni këtu me fëmijët tuaj, me familjen tuaj. Po, sigurisht. Dhe keni zgjedhur që ndroni edhe në Prush. Patjetër. Është një kopsh i bukur shumë këtu vetë. Familja jonë nuk është ndarë asnjëherë nga bujqësia e blegtoria. Themeli jonë, rreja jonë ka qenë blegtori i bujqësi. Mirë po, unë si vet kam pas dëshirë, domethënë, dashuroj punën e bujqësisë. Edhe në kohën, në atë kohë kam punuar në bujqësi, jo se s'kam punuar. Ka vajtë kam punu në për aksione, nga 2 muaj, nga 3 muaj kam punu në bujësi. Edhe e ndijë, kam diqka për bujësin. E qartë. Edhe këte e vuran jetë këtë punë. Po, që e vuran jetë tamam, ma shti unë një Anglesë, një buri vjetër në Londër, ishte rreth të 90 vjeqët, punonte, kishte një kopësht, edhe më tha, do të jetosh, punon në bujësi. Si u takot në Londër, në Sretana? Unë më bëri përshtypje një ferë. Se ishin në Londër prapë, se ishin në Londër? Kam djalin në Londër. Keni djalin të duhet? Më përshtypje një ferë, që ndisur aq bukur në një gardhë, që asë vajta dhe pash, për bësha kërështarë. Që ne ferën kjo e ka reguluar, e ka vëngëshua në verë. Interesa. Kur, vjetë djali, hymë biset me te, edhe a i më thotë, po do të jetosh, mero me bujësit jetosh. Vetëm dy fjali lutën shëtim për familjen tuaj. Familja ime është e përbërë prej 4 djemve, gruan. 4 djemë? 4 djemë, gruan. Djemët i kam të martuar të gjithë. Bravo. Djali i madh me 3 fëmijë, djali i dytë me 2 fëmijë, djali i madh është këtu në Tiranë, i dytë ishtë në Londër, ka 2 quna, i martuar me Angleze. Djali i madh e ka 18-19 vjeqë. Djali i tretë e ka me 2 fëmijë, djali i vajzë. Djali i katër e martova në kohën e pandemisë. Interesant. Me sakrificë e martova dhe atë. Edhe kështu. Okay. I kam të gjithë të ndarë në përshpijat e tyre, bravo. Në punë të tyre, ju përshëndes, me servise, me gjitha, unë mere me këtë punë. Tani jeni në kopshin tuaj, për shohë që keni ndërtuar edhe një shëpisë të vogë të dërurë, shumë interesante. Ne, mu pëdesht të bëja këta, për të pushuar në konë vape, po zë një shi, futem të brënda, shtërijem, për të ndajtu si njeri. E qartë. Tani, vjen momenti e tere për folu tani edhe për jetën këtu? Pa tjetë. Natyrisht, pa në kopshin tuaj, sepse familjen, si shme thoni vetë, djemë di keni më largë, afro kombinatit, ndoshe dhe shpërndarë, apo jo? Po, këtu të qëndrojmë, vetëm e juve, shpëtim. Faleminderit.